është rido thresin. Ma shta për proces. O, sot. E tu si shqit mesh. Cinik, provokus. Të fyënde, të poshtronde. Kusht ke denoncuar? Se di. Ka njerëz që meren me këto gjëra. Ju si jelë gëzim fatkisia tjetrit. Kam një parandjenjë se do të më arrestojnë. Sua kësho. Po ti s'ke bërë asgjë. Qëfar s'ndodhë këtu? Pak e kanë pësuar. Mos folë marësira. Mos mërzit. Asgjë s'ka për të ndodhur. Shkojmë kinema? Më lejoni, nga ana e Komitetit Qendror të Partisë, që sjellë juve për paqësuesve të popullit në këtë organ të lartë të pushtetit, përshëndetjet më të nxehta dhe urimet e përzemërta për punë të mbarë në këtë detyrë të shenjtë me përgjegjësi të madhe që na ka ngarkuar populli. Populli ynë i urrëhequr si kur do herë nga partia, ka korur fitorje të reja, gjithë një më të mbëlla në të gjitha pushat. Qeveria jonë e drejtuar nga shoku Mehmet Sheu ka justifikuar plotësisht besimin e dhënë duke zbatuar me besnikëri porositë e partisë dhe ligjet e vendimet e kuvendit popullor. Është për këtë arsye, Komiteti Qendror i Partisë më ka ngarkuar t'i propozoj këtij kuvendi që shoku Mehmet Sheu, si bir besnik i partisë dhe i popullit, dhe me një eksperiencë të madhe në punës drejtuese shtetërore, të ngarkohet përsëri me formimin e qeverisë së re. Se po të gjajnë, duro dhe pak, tani fillon filmi.